Miqtë dashur të pasdites në Top Channel, mirë se erdhët. I ftuari i parë ditës së sotme është një personazh pikant i jetës artistike dhe jo vetëm në metropolin shqiptar. Aktor, regjisor dhe së fundi edhe baba i suksesshëm, ai është Artan Imami. Ndjekim një insert prezantues për të dhe kthehemi në studio me një bisedë të gjatë. Ai është një aktor që padyshim ka lënë gjurmë në teatr. Pasi përfundoi studimet në Institutin e Arteve, Dega Dramatike në vitin 1983, Artan Imami u emërua si aktor në Teatrin Popullor, ku luajti disa role, deri në vitin 1996, kohë kur u largua përkohësisht nga skena. Nga rolet e para që i dhanë sukses, ishte Petruccio në komedin Zbutja e Kryeneqes e Shakespeare-it, ku spikati si aktor me karakter të fortë e inteligent, i cili bëri të mundur të zbuste Katerinën e Lastuar, fal dashurisë. Kryeneqe e ligë. Por tani shose të tëra këto fjalë janë gënjeshtra. Ti je ledhatare, e sillës me sa s'ka kur vej më e qetë. E ëmbël, si lule pranvere, jo ti nuk më vërojnë të shtë fityrë. Cilësin më të lartë e aktrimit e arriti me novelën e Ismail Kadares, Kush e solli Dorontinën, ku ra në sy qartësia e fjalës dhe logjika e veprimit, e trajtuar me përshtatshmërinë plastike që i shkonte personazhit. Ishte një gënjeshtër e plotë, kënjëri, nuk e kishte njohur kur Dorontinën, nuk ishte udhëtuar në të. Nuk ishte për dashuri aq më pak, e kishte sjell natën e 11-torit, ku njeri ka qeni paguar për të sajuar një mashtrim të tillë. Më pas luajti Don Juani në komedin e Molierit, ku ishte edhe vetë regjizor. Shfaqjet të sukseshme në karrierën e tij ishin gjithashtu Lucrecia Borgia, Darka e Gabuar, Art, Dr. Schuster, apo Udhëtimi gjatë drejt natës, për krah aktores Ylka Mujo. Së fundmi, a i vjen sërish si aktor dhe regjizor me Mashtrimin, një vepër Anthony Schaffer. Artan Imami, mirë se erdhët në pasditën Top Channel. Mirë se ju gjeta. Do të nisim një bisedë bashkë, po unë kam dëshirë të kthehemi shumë vite. Ju keni mbaruar akademinë. Ju bie që jam shumë plakur. Jo, nuk do ta thoja këtë. Keni mbaruar. Po mirë krajim e bardhë. Ndoshta pak dhe thinjat? Jo, shumë thinjat. Keni mbaruar studimet në Akademinë e Arteve në Mosgaboj në vitin 1983. Si ju kujtohen ato kohë? Si mbani mend? Ato kohë i kujtoj me mall të madh, sepse isha 20 vjeç, më thënë drejtën. Ndërsa, si që mund të kujtohet jeta universitare. Me gjithë se fillimi për mua ishte pak sa i trishtuar, për një arsye personale, familjare, me qënëse i matë, nuk ishte mundësi të vinte, të më ndiqte në përprovime, se ndërkohë ishte në burg, edhe kështu që isha i nxehur me sistemin. Deri në atë kohë isha shumë në rregull, isha pëlqente shumë me sistemin që ishte në atë kohë. Momenti që jepsova, po sigurisht, isha i privilegjuar isha. Momenti që jepsova, vetëm se më bënte shumë mirë, të tëra materialet që zgjidhja për të interpretuar kishin brenda alegori dhe unë isha shumë i vërtet në tërë zemërimin tim gjatë interpretimit, në ato materiale. E, kisha dhe pedagog shumë mirë, më thënë, është nga momentet më të bukura të jetës time, sepse kuptohet që jeta vlerësohet nga marrëdhëniet njerëzore, dhe marrëdhëniet njerëzore, pedagog, student, janë ato, kur janë ato të duhurat, ngelen memorie për të jetën. Me këtë problematikë personale, si arritët të merrnit këtë shkollë? Sepse konkurova, fitova, ma hoqën, faleminderit Nesip Ibrahimit, zotit Nesip Ibrahimit, që kam fletëruar sa herë kam pasur mundësi, që ishte kryetari i komitetit ekzekutiv, një me prindrit e mi e mori vesh në rryri, kërë në shkollë. Se ndryshe kështë e di në cilën maj mali do kësha përfunduar duke punuar. Po më vonë si a dollët, kur jeni futur zyrtarisht në teatrin kombëtar, aktor zyrtar i teatrin? Unë kam thënë disa herë faleminderit pedagogut, profesorit, mjeshtrit madhë Suleman Pitarka, të cilit i erdi dita për dalë në pension dhe si pak të tjerë vendosi të dilte në pension. Pra të mos vazhdo në dhe të merte një rogë shumë të madhe se sa pensioni, por vuri një kusht.
Meqense ishte pedagogu im në dy vitet e fundit, don kisha edhe një misi goxha personale me të, tha, do dal unë por do hy ky djali, se shumë aktorë të tjerë të mëdhej dilnin kur kishin qef ata të dilnin në pension. Nuk e nxirrte njëri. Kështu që atë e falenderoj sepse ka harxhuar goxha kohë të jetës ti duke më mësuar dhe duke më dhënë edhe ca leksione jete, të cilat mbahen në mend. Cilat janë këto? A njëra prej këtyre që vjen një moment kur duhet t'jesh i ndershëm me veten dhe me të tjerët dhe t'i japësh mundësi dhe të rinjve, domethënë jesh, mos jesh egoist, jesh me një njeri si ai, dhe jo vetëm ai, se ka shumë të tjerë që janë të tillë. Po për aktorin është një çike e vështirë, domethënë ti thonë që oh, dolem në pension. Një artist nuk del kur në pension. Dhe vërtet ai nuk doli në pension deri në momentin kur ndroi jetë. E në fakt as nuk ndron jetë për po, edhe kjo është. Për atë që ndjek në jetën artistike. Po. Ju keni hyrë zyrtarisht në teatr më njëherë pas shkollës? Jo, mbas disa muajsh, derisa ndodhi kjo që ndodhi. Keni shkëlqyer, mund të them, në teatr? Ky është mendimi juaj. Ba, edhe i të tjerëve. Edhe i të tjerëve. Nuk të ka pëlqyer filmi? Nuk keni shumë role. Jo, filmi më ka pëlqyer mua, por meqenëse kisha këtë handicap, dalja në film ishte pak sa më... Me edhe një rol e kam bërë, një rol komisari, një dhe para liris, ndo një tjetër të vogël, me fjallë. Duaj biografi e mirë që të mërë pjesën për filma, të bëje komisarë. Jo, nuk më shte e thëmë, vetë kështë e biografi normale, por me thëmë të drejten, shumë pak filmat mirë bëshin atë kohë që duke i parë sot, mos të të vi zorë, dhe më dhe, e qënë një film. E qënë regjizorë, ka pasur disa regjizorë shumë të mirë, e unë së pata fatin që të punoja me ata, dhe sa për gjithë pjesën tjetër, nuk jam i penduar. Mi disi dramaturgje shumë të mirë në teatr, e cila pasaj regjistrojë në televizion, jepej, dhe mi disi një jetë artistike, sidomos teatr, televizion, pjesa e filmit nuk më mungon. Nuk të ka munguar. Me që jemi të filmi, ky debati për filmat realizmit komunist, në cilën anë që ndroni ju? Duhen ripar ose duhen hequr nga qarkullimi shumica e tyre? Shiko, unë nuk mund të jem objektiv, dhe më dhe unë jam subjektiv në këtë mes, me fjallë, sigurisht që argumentat që ka njëra pala, po pala tjetër, në momenti që nuk janë ekstremiste, sigurisht që duhet të dëgjohen. Dhe pastaj, ka një logik që mund t'i ndaj gjërat në mënyrë më të mirë, pra, duke pasur një kujdes, duke spjeguar, duke... Po, përgjithsisht, unë nuk jam për të hequr apo për të fshirë, sepse së mund t'ja privosh do të... A, unë jam për të hequr filmet që janë idiot, se këtu nuk bëhet fjalë, për këtë jam kategorik. Dëmi më i madhë që mund t'i vi njerëzimit, i vjen nga bulla lëgu, a që më tepër nga mediokriteti në artë. Po, jetë një film i mirë, mund të më përmend një film të mirë shqiptar që... Ka disa filma të mirë, për shumë. Po ato që thonë që të gjithë, në nga më erdi në mëndje lulkuqe mbi mure, për shumë pradhë nga e kaluar, se ngellat e ta gjo anagnosti, që sepse nuk më morë një mua... është një super regjizor. Shumë mirë. Po jo vetëm aji, dhe janë disa për regjizorve, që Viktori, Sati, ka e ma sot bush. Një aktori vërtet duket në skenën e teatrit, apo në film? Një aktori vërtet duket në jetë. Një aktori vërtet duket sigurisht në teatr, në film, në... Parëmësit se specifikat janë pak sa të ndryshme, pa i që është aktor, është aktor. Një aktori mirë i teatrit është pas një lloj dyshimi një aktori mirë në film. Një aktori mirë i filmit është e dyshimt. Një aktori i teatrit e një profesioni shumë mirë, shumë thellë, shumë dhe... Është mafër publikut. Në momentin që është një aktori madhë, ka vetëm një sekret që e ka thënë një nga mjeshtrët e mëdhenj, që është Lorenzo Olivier, po mësove të jesh i vërtet dhe i sinqert në skenë, dhe të dish ta tregosh këtë gjë, një madhështor. Kështu që i vërtet dhe i sinqert duhet të jesh në film, kur të tregon një histori, po kështu edhe në teatr, kështu thelbi. Ju kujtohet roli juaj i parë në teatr? Kam bërë Princin te Romeo dhe Julieta, sa hyra. Ishte një rol shumë i vogël, sepse... Dihet historie. Jo, ndërkohë pasaj roli im i parë filluan të përgatisim unë dhe me Mefistofelit të Bashkimozhës me regjitë Arben Imamit, që është kushuri i ri.
Po jo pse ja ishte kushuriri më mori mua. Dhe unë ndërrova me thënë drejtën, ajo ka qenë një histori shumë e gjatë, sepse zgjati në kohë, sepse kishte ndikime të huaja sipas komitetit partisë. Ndërkohë, unë isha duke punuar me zbutjen e Kryeneçës dhe pastaj që solli dorën ti në role të tjera. Derisa ndodhi si ndryshimi i sistemit. Mund të veçoje disa role që i quan vërtet të suksesshme? Të gjitha rolet i kam luajtur janë sukses. Nuk i ndan dot, është si puna e fëmijëve. Jam shumë kurioz për këtë punë. Jo, si janë si puna e fëmijëve. Se unë shkëri i e kam, kështu që... Po nëse do kishe 5, nuk do bëje dallimin me dis tyre, apo jo? Absolutisht jo, s'kisha për të bërë dallim. Jo, e vërteta është që mua të gjitha rolet, sidomos rolet më të vështirë janë ata që duken sikur... jo, mua... Sepse kam luajtur ato role që kam dashur të luaj. Shqipë që nuk mund t'i... Publiku t'i ngellet, për shumë, zbutja Kryeneçës, di më nështë. Kanë qenë regjizorët shumë të aftë, apo i ke kërkuar role? Do më thënë, ke kërkuar ato që të përshtateshin? Shko, unë lexoj, unë e di planin që ka një regjizor i caktuar, lexoj pjesën, dhe e ri vinjes, për shumë, tek... Lukrecia Borgia, unë vajta e mora direkt në telefon Vasian Lamin, i thash ku jeni, jam me ata, i thash ftoj për darkë, sa ullën, u prezentuam, i thash më mirë se unë Don Alfonso nuk ta bërë njeri, a i fillu dhe të qeshte, dhe ka që mbylla këtë histori, unë mora rolin e bërë. Do të flasim pak më poshtë për Don Alfonso, por le të flasim për pjesën që ju do të vini së shpejti në skenë, që premierën e ka nesër, bjen si regjizor, se radhe. Unë vi si regjizor, si producent, si kostumist, si grimjor, si aktor. Qëfar është këj mashtrim që po i bën regjina rëta një mami? Atere, autori është Anthony Sheffer, i cili me këtë vepër ka fituar një çmim Tony në 71-shin, dhe pra është vënë në 71-shin, dhe ka vazhduar të jepet për 8 vjetë rjesht në skenat e Londrës. I rinë në 71-shin, me qenë se pa dhe një sukses të jashtëzakonshëm të kritikës dhe të publikut, u zhvendosë në Broadway, ku vazhdoj të shfaqet rreth 1400 herë rjesh, ka pasur kritikat të jashtëzakonshme, është një pjesë, më vërsi se e kategorizojnë një thriller klasik, është një pjesë ku drama, tragedia, bile përshkojt nga një humor i zi, dhe është ka shumë argëtuese, sa ti nuk e ke idenë. Shumë argëtu se ka komedi, shkonderin farës. Por, gjithashtu, ka pjesë të cilat janë vërtet shumë... Se përta historie është simpatike. Bashkëshorti që të thret që të sarojnë qik situatën, të thret dashnorin e gruas? Po, se janë njerës që të të ruar adje. Në Angli, ishë një shkrimtari njohur, romanes me detektiv, është në moshtë të thyrë, si puna ime. Dashnori kuptohet si gjithë dashnorët është një djalë i ri. Ju keni rolin e kujt? Unë kam, doja të luaj atë ri, unë po miku mosha më të shkrimt, që një të luaj bashkëshorti e tradhtuar, po. Në cili ka një dashnore dhe ai, një suedeze me sy kobalti. Por, efton këtë djaloshin për ta zgjidhur këtë punë edhe i mbush mendjen që të martohet me gruan e tij. Por, gjithashtu, me qënësa ishtë një varfanjak, një emigrant italian, më bërshë mëndjen që të vjedhin disa bijuteri, për nda shtëpis, bën një loj të bukur, sepse është një rritën bas lojra dhe tjera më rratë. Dhe, ku e ka qëllimin dhe ku e ka synimin këtë shkrimtari i cili është i tradhtuar nga gruaja? Këtë gjë, ta marrë dhe shkullojmë nesër, po, në premier. Kjo është një pjesë ku lufta e si midis macës dhe miut vazhdojnë pa fund edhe asnjërës më redvesh se kush është macja e kush është miu se ndrojnë shumë shpesh vëndet dhe publiku ka një rol shumë të rëndësishëm. Sepse duhet jetë aktivit dhe të kuptoj tërkohën, ore është loj, është mashtrim, kush po mashtron kë, kush po mashtron pse, e tjera më ratë. Do në izbulosh aktorët përveç vetës? Dere, Indri Qobani është aji të cilin nuk e mbuloj dot. Në rolën e dashnorit? Nuk e mbuloj dot as me talent, se me zinë zora fjallën. Shë një partnerë shumë i mirë, shë një djali shoqyër, shë aktorë. Nuk është bashkë për një parë që ju keni me Indritin? Jo, ishim bashkë edhe të Lukrecia.
Po, kur hynja unë në skenë, sigurisht që dilnin ata. Se nuk mund të rinim dot një kohësisht në skenë. Kësa radhe do jemi të dy në skenë? E të shojmë qëfar do të dofë? Do të ndodhi ajo që njështë do knaqë. Shumë mirë, pa tjetër. Po kjo Suedezia? Është një aktor shumë mirë. Lukrecia... Suedezia? A, Suedezia. Me sy të akullt, kush do tjetë në këtë rast? Me sy kobaldit, cilët janë më të bukë, jo vetë më të bukurit, por dhe misteri liqeneve pyjor të Finlandës. Kush do të luaj në... Jo, ajo nuk delë, se kishtë të capunë në Suedi. A, kuptoj. Grë bashkëshorte, në gruan time, cila quhet Margaret, në këtë pjesë e interpretonë Karen Murphy, është një fotomodele shumë e famshme. Ti s'lexon fare revista mode e kështu? Jo, edhe lexoj, po në përgjithësi revista arti. Kjo është kështu në nivellet e emrave të mëdhenj të fashion. Do të jetë e pranishme pra në skenë? Do jetë atje duke së bashku me mua. Si, qysh, pse, nuk tregoj. A, nuk i zbulon, këte janë mister. Zbulon, sepse. Që pjesë ku ka mister, ka thriller, ka... Po, qështje kuriozitetin. Është urdhër dhe për publikun kur të vi në skenë, që ata që do e shojnë, të mos ja u tregojnë të tjerëve. E humbet kuriozitetin. E normalisht, si gjithë ata thonore, vrau e se ky filani vrau, filani. Për sa ko do të ri në skenën e teatrit? Tre javë, ky është një prodhim privat, pavarësisht të mund duhet të falenderoj pa fund, Ministria e Kulturës, Erion Velin, Bashkinë e Tiranës, që kanë financuar teatri kombëtar, që unë jam pjesë e familjes, që është e gjithë duke filluar, që nga drejtori Ervin Çuli e deri tek punoj si më, jo më modest, po në detyrën më pak të rëndësishme, aty janë të gjithë, jemi si familje, shumë që sigurisht janë, nuk doja të thosha në shërbimin tim, po në shërbim të veprës. Po, në shërbim të pjesës, të finales. Po, po. Ne do të vazhdojmë të flasim bashkë, do të flasim për rolin e Don Alfonso. Do jetë një aktor tjetër, që është Endrim Pastore, që është rikthehet, po i ka luajtur vetëm... A i luan rolin e inspektori policie, inspektori Doppler, që për nësë jashtë e unë justë interesant, të pasi unë një karierë shumë të mirë në Amerikë, dhe në Angli, për publikun shqiptar nuk është i njohur, por, kur të dini të shikoni, ka pak theks anglez, sepse ka jetuar shumë vita atje, dhe me qënë se unë dikur i kam bërë një ndërë, ja kërkova vinte dhe i erdi për mua, që do jetë një surprizë dhe... Edhe theksi ti i qëndronë shumë mirë pjesës? I shkonë, i shkonë. Ka një zëtë njërë në që i shkonë, i shkonë, është pak në moshë, po... Ska problem. Jo, ska problem. Për mua jo, se duke më njeri, kur jene i shkonë. Do të flasim pra në vazhdim për suksesin që ju patët me rolin e Don Alfonso tek Lukrecia Borgia, por do të shkojmë në publicitet dhe do të kthehemi me bisedën. Okay.